gara e radhës kush është më i forti. Enisi, që është gladiatori i emisionit tonë, domethënë është me ne dhe ky është me ne, do të garojë kundra të ftuarve tanë, lojtarëve tanë. Edi! 5, 4, 3, 2, 1, fillojmë! Kledi! Kledi, shtyje! Shtyje, vlla! Unë nuk e di. S'e di pse marrim mundimin. E kemi një gladiator ma të fort. S'ke para. Më fal se nuk e kisha pa. Ke drejt, ke drejt, ke të drejt. Nuk e një filloj. A s'e preku komën, sheku? Jo komën, krejt trupin e ka prek, po ajo hupi lojën. E po qa ti më? Ma të prek! Për një moment, për një moment, mendova se na ngeli diu në dorë. Filloj! Jepi Kejdi! Hajde Kejdi! Jepi! Jepi Kejdi! Edhe pak, edhe pak, shtiu, shtiu! Hajde Kejdi! Bravo! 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 Shpejt, shpejt, shpejt! Bravo! Një! Fillo! Shumë i fort, a? Rezultati azhornohet. E përgjysmuam buxhetin e tyre, tani i bie që të keni... Sa i bie të keni tani? 500.